Horoskopi ditor, 13 janar 2024, qëndroni me ne për parashikimin e jujeve, dashi. Ju do të keni fjal me dikoj që vazhdimisht ju bën me nerva, balafajshime me atë që nuk kujdeset për ndijet tuaja është i pakëndshëm. Në vënd që të vazhdoni ti në shtrojni këti abuzimi, kërkoni për një rrug dalje të mundshme. Demi Për ju të dashur dem, parashikohet se duhet të largoheni nga një mundësi që përfshin kompromisa dhe e morale. Të të urreni veten për shpërfilljen e energjisë suaj për hir të parave. Miqtë dhe familja do të shqetësohen kur të zbulojnë se e hodhët poshtë këtë ofertë. Binjakët, mashtrimi me faturat është bërë një profesion me kohë të plotë. Në vend që të plaçkisni të tjerët, gjeni një mënyrë për të rritur të ardhurat tuaja dhe për të zvogëluar shpenzimet. Nëse ju mungon trajnimi thelbësor i punës, është koha të riktheheni në kolegj. Gaforia Qëndroni të kujdeshëm në lidhje me fillimin e një marrëdhënieje. Të qendrit i pavarur ju lëndon. Gjithashtu, ju ndalon së përjetuari dashuri, dashamirësi dhe mbështetje. Nuk ka asgjë të keqe ti besosh dikujt që ka demonstruar vazhdimisht besnikëri. Luani, një çështje e shëndetit kërkon vëmendjen tuaj. Ju jeni një person shumë i rëndësishëm, nëse ju mungon energjia për gjërat tuaja të preferuara, është koha për të bërë ndryshime. Kjo gjithashtu do t'ju ndihmojë për të adaptuar një qendrim pozitiv. Në vend që të jetoni me vuajtjen fizike, tregoj trupit se po bën gjithçka të mundshme për të rifituar shëndetin tuaj dhe qëndroni më aktiv. Virgjëresha është e vështirë të kuptosh partnerin të ndë romantik, i dashur juaj tjetër gjithot dhe tjetër bën. Nëse keni dhe një binyak në partneritet potencial, të se do të keni të vështirë rrugën e dashurisë. Në vënd që të përpisheni të parashikoni veprimin e tyre të ardshëm, këtheni vëmëndjen tek një projekt kreativ dhe gjëra konkreta. Peshorja Sëndaluari të jetosh për të kaluarën do t'ishte përpishen gjëja më mirë. Fuqia është e tashmja, pavarësisht nga pengesat që keni përjetuar, mund t'i ktheni gjërat në favorin tuaj. Është e thjesht çështja e dëgjimit të intuitës. Duhet ta bëni. Nëse dashuroni të jetoni, është një zonë e cila duhet të fokusoni më shumë, dhe është karriera. Akrepi. Luftoni pesimizmin tuaj. Ky lloj negativiteti largon mundësitë nga ju fitoni zakonin e dygjimit të muzikës dhe ndoshta duhet shikoni filmat apo dhe të ledzoni libra që ju frimzojnë. Nga por me siguri, do t'jeni shumë të lumëtër. Shigjetari është e rëndësishme të jeni më të shkathët sa është e mundur. Menagjimi parave tuaja do të thot që të bëni kërkime. Para së artikujve të shtrejnët, bëni disa krasimet të të shmimeve në internet, dhe bëndim më shumë kursime për një ditë të keqe e cila mund të jetë afer pabritur. Bricjapi Për ju të dasho bricjap, thuet se nuk lejoni e skënd të ljargoj nga shëllimat të tuaja. Shumë njerëz mendoj së ambicje tuaja të karierës janë një reale, asku shatë tjetër mund të ketë arritur aftësit të tila më parë. Ajo që të tjerë nuk kuptojnë është se ju jeni unikë, dikush më mbi cen tuaj ka shumë avantazhe në konkurrencë. Keni botë profesionale përpara e cila duhet angazhuar maksimalisht. Ujori, parashikimi i ujorit. Për ju të dashur ujor, parashikohet nga astrologët se universi u ka favorizuar. Është koha për të përballur me frikrat e fshehura. Ju e keni bindur veten se keni sfidat të caktuara të cilat shmangen me çdo kusht. Kjo ju bën që të mos e kuptoni potencialin tuaj të plot. Kuptoni përse jeni kaq ngurues për të shkuar poshtë kësaj rruge. Ke trajektore të vështirë përpara. Lufto me veten. Parashikimi shikimi për shenjën e 12 zodiakale, peshqit. Misht nuk janë duke të të suportuar. Ata mendojnë se është e pamend që të hyni në një teritor të ri. Këthejnë një veshurëdër në i këtyre parelemërimeve të kota. Qëndrimi në të njëjtin vend ju bën të ndiheni të shtypur. Ju dëshironi që të keni përvojat pasakaonta. Ndihni bishtin tuaj.